Përshëndetje të dashur miq, sot do të vazhdojmë me videon e parë të shpjegimit të pyetjeve në lidhje me testin e marrjes së nënshtetsisë britanike. Atëherë, kam përmbledhur një sasi të caktuar informacioni dhe duke parë pyetjet dhe përgjigjet e shumta, kam bërë një përmbledhje pra të atyre që i kam menduar që janë pyetje dhe përgjigje më të mundshme, pra kanë të bëjnë me historikun e Anglisë, me ligjet dhe gjërat të tilla. Atëherë do të nisim pa humbur kohë. What are two responsibilities that you will have as a British citizen or permanent resident of the UK? Cilat janë dy nga përgjegjësitë që ju do të keni si qytetar britanik ose si banor i përhershëm i Mbretërisë së Bashkuar? Përgjigja. If you wish to be a permanent resident or citizen of the UK, you should look after yourself and your family. Look after the area in which you live and the environment. Respect and obey the law. Respect the rights of others, including their right to their own opinions, and treat others with fairness. Atëherë, nisim me përkthimin. Në qoftë se dëshironi të jeni një banor i përhershëm ose qytetar i Mbretërisë së Bashkuar, ju duhet të kujdeseni për veten tuaj dhe për familjen tuaj. Të kujdeseni për zonën ku ju jetoni dhe për mjedisin ku jetoni. Të respektoni dhe t'i bindeni ligjit. Të respektoni të drejtat e të tjerëve, që përfshin dhe të drejtat dhe mendimet e tyre, dhe gjithashtu t'i trajtoni të tjerët me drejtësi. Where is Big Ben located? Ku ndodhet Big Ben? Big Ben is the nickname for the great bell of the clock at the Houses of Parliament in London. Pra Big Ben është pseudonimi ose nofka për zilën e madhe të orës në shtëpinë e parlamentit në Londër. When were men and women given the right to vote at the age of 21? Kur ju u dha e drejta burrave dhe grave që të votojnë në moshën 21 vjeçare? In 1928, women were given the right to vote at the age of 21, the same as men. Në vitin 1928, grave ju u dha e drejta për të votuar në moshën 21, tamam si mosha që votonin burrat. Where is the UK geographically located? Ku pozicionohet gjeografikisht Mbretëria e Bashkuar, ose ku ndodhet në aspektin gjeografik pra? The UK is located in the northwest of Europe. Mbretëria e Bashkuar ndodhet në veri perëndim të Europës. Who is the patron saint of Scotland? Kush është shenjtori mbrojtës i Skocisë? The patron saint of Scotland is Saint Andrew. Shenjtori mbrojtës i Skocisë është Shën Andrea. Which two houses fought in the War of Roses? Cilat prej dy shtëpive luftuan në luftën e trëndafilave? The War of the Roses was fought between the supporters of two families, the House of Lancaster and the House of York. Lufta e trëndafilave u luftua midis mbështetësve të dy familjeve, shtëpia e Lancaster dhe shtëpia e York. What did the Bill of Rights of 1689 confirm? Çfarë konfirmoi Karta e të drejtave e vitit 1689? The Bill of Rights 1689 confirmed the rights of Parliament and the limits of the King's power. Karta e të drejtave që u aprovua në vitin 1689 konfirmoi të drejtën e parlamentit, ose më saktë konfirmoi të drejtat e parlamentit dhe kufizoi fuqinë mbretit, fuqinë mbretërore pra.
What is the Cenotaph? The Cenotaph is a war memorial, and it is the site of the annual Remembrance Day service attended by the Queen, politicians, and foreign ambassadors. Çfarë është Cenotafi? Ose është një monument që vendoset mbi varr, për shembull. Cenotafi është një memorial lufte ose përkujtimore lufte dhe është vendi ku mbahet dita përkujtimore vjetore që ndiqet nga mbretëresha, nga politikan dhe ambasador të huaj. Who was the first female prime minister of the UK? Kush ishte kryeministra e parë femër e Mbretërisë së Bashkuar? Margaret Thatcher was the first woman prime minister of the UK. Pra Margaret Thatcher ishte gruaja e parë kryeministre e Mbretërisë së Bashkuar. Who chairs the debates at the House of Commons? Kush i kryeson ose kush i drejton debatet në shtëpinë e të përbashkëtëve? Debates in the House of Commons are chaired by the Speaker. Debatet në shtëpinë e të përbashkëtëve drejtohen nga folësi. Who was the captain of the English football team that won the World Cup in 1966? Cili ishte kapiteni i skuadrës së futbollit anglez që fitoi kupën botërore në vitin 1966? Bobby Moore captained the English football team that won the World Cup in 1966. Bobby Moore ishte kapiteni i skuadrës futbollit anglez në vitin që Anglia fitoi kupën botërore, pra i 1966. When did the English defeat the Spanish Armada? Kur e mundën anglezët armatën spanjolle, pra? In 1588, the English defeated the Spanish Armada. Në vitin 1588, pra anglezët mundën armatën spanjolle. What is the minimum age required to serve on a jury? Cili është minimumi i moshës që kërkohet për të shërbyer në një juri, në një sallë gjyqi, pra? Anyone who is on the electoral register and is age 18 to 70 can be asked to serve on a jury. Pra, çdo person që është në regjistrin elektoral dhe është mbi moshën 18 vjeç deri në moshën 70 vjeç, mund të kërkohet që të shërbejë në një juri. How is a jury selected? Si përzgjedhet një juri, pra? As well as getting the right to vote, people on the electoral register are randomly selected to serve on a jury. Anyone who is on the electoral register and is aged 18 to 70 can be asked to do this. Pra, sikurse është marrja e të drejtës për të votuar, njerëzit në regjistrin elektoral gjithashtu zgjidhen në mënyrë rastësore për të shërbyer në një juri. Çdo kush që është në regjistrin elektoral dhe është mbi moshën 18 vjeç deri në moshën 70 vjeç mund të kërkohet pra që të bëjnë pjesë në një juri. What is a bank holiday? Çfarë është një pushim banke? Nuk e di si mund të përkthehet tamam në anglisht bank holiday. There are public holidays each year called bank holidays when banks and many other businesses are closed for the day. Ka shumë pushime publike çdo vit të quajtura bank holidays dhe në këtë ditë bankat dhe shumë biznese të tjera mbyllen. What will you be given to vote before a general election takes place? Çfarë do t'ju jepet ju për të votuar përpara një zgjedhjeje të përgjithshme, para se të ndodhin zgjedhjet e përgjithshme? Before the election, you will be sent a poll card. Para zgjedhjeve, juve do t'ju dërgohet një kartë sondazhi. By law, which two types of media have to give a balanced coverage of all political parties and equal time to rival viewpoints before an election?
me anë të ligjit ose me ligj, cilat prej dy mediave kanë të drejtën që të bëjnë ose të japin një mbulim të balancuar të gjithë partive politike dhe kohë të barabartë pikpamjesh pra rivalëve para zgjedhjeve. By law, radio and television coverage of the political parties must be balanced and so equal time has to be given to rival viewpoints. Me ligj, dy janë mediat, pra radio dhe televizioni, dhe mbulimi i tyre për partitë politike duhet të jetë i balancuar dhe një kohë e barabartë i duhet dhënë të dy pikpamjeve të rivalëve pra. Which of the territories is a crown dependency but is not part of the UK? Cilat prej territoreve është vartëse e kurorës angleze por nuk është pjesë e Mbretërisë së Bashkuar. Channel Islands is a British overseas territory linked to the UK, but it is not part of it. Pra, ishujt e kanaleve, nuk e di si mund ta përkthej më saktë, është një territor përtej detit britanik që është i lidhur me Mbretërinë e Bashkuar, por që nuk është pjesë e Mbretërisë së Bashkuar. What did Sir Frank Whittle invent in the 1930s? Çfarë ka shpikur Sir Frank Whittle në vitin 1930? The jet engine was developed in Britain in the 1930s by Sir Frank Whittle. Pra, motori reaktiv u zhvillua ose u zhvillua më saktë në Britani në vitin 1930 nga Sir Frank Whittle. Who wrote The Daffodils? Kush e shkruajti Daffodils? The British poet William Wordsworth wrote The Daffodils. Pra, poeti britanik William Wordsworth e shkruajti poemën Daffodils. Who was given the title of Lord Protector? Kujt ju dha titulli Lordi Mbrojtës? Oliver Cromwell was given the title of Lord Protector and ruled until his death in 1658. Pra, Oliver Cromwell ju dha titulli I Lordit Mbrojtës dhe ai sundoi deri në vdekjen e tij në vitin 1658. What are the 40 days before Easter called? Si quhen 40 ditët para Pashkëve? The 40 days before Easter are known as Lent. 40 ditët para Pashkëve quhen ndryshe edhe si Kreshma e Madhe. Is Saint Helena part of the United Kingdom? A është Shën Helena pjesë e Mbretërisë së Bashkuar? British territories, British overseas territories such as Saint Helena and the Falkland Islands are linked to the UK, but are not part of it. Pra, territoret britanike përtej detit siç është Shën Helena dhe Falkland, pra ishujt Falkland, janë të lidhura me Mbretërinë e Bashkuar, por nuk janë pjesë e Mbretërisë së Bashkuar. When walking your dog in a public place, you must ensure. Kur shëtisni qenin në një vend publik, ju duhet të siguroni. Çfarë? All dogs in public places must wear a collar showing the name and the address of the owner. Të gjithë qentë që shëtisin në vende publike duhet të mbajnë një qafore në të cilën duhet të jenë të shkruar emri dhe adresa e pronarit. Women over the age of 30 were given the right to vote as a result of their contribution towards the war effort. Which war was that? Grave mbi moshën 30 vjeç I u dha e drejta për të votuar si rezultat I kontributit të tyre në drejtim të përpjekjeve ndaj luftës, pra, ose të përpjekjeve që bën në kohën e luftës. Por në cilën luftë bëhet fjalë? In 1918, women over the age of 30 were given voting rights and the right to stand for parliament, partly in recognition of the contribution women made to the war effort during the First World War. Pra në vitin 1918, gratë mbi moshën 30 vjeç I u dha e drejta për të pasur përfaqësimin e tyre në parlament në mënyrë të pjesshme, pra, për të njohur kontributin që gratë bën në kohën e luftës, pra luftës së parë botërore. Pra përgjigjja është që të drejtat për të votuar mbi moshën 30 vjeç pra grave ju dha në luftën e parë botërore. When did Ireland become a republic? Kur u bë Irlanda një republik?
Ireland became a republic in 1949. Irlanda u bë republik në vitin 1949. Where did the first farmers come from? Nga erdhën fermerët e parë. The first farmers arrived in Britain 6,000 years ago. The ancestors of these first farmers probably came from Southeast Europe. Fermerët e parë mbërritën në Britani 6.000 vite më parë. Paraardhësit e këtyre fermerëve mundësisht mund të kenë ardhur nga Europa juglindore. The national anthem, God Save the Queen, can only be played in the presence of the Queen. Himni kombëtar, Zoti të shpëtojë mbretëreshën, mund të luhet vetëm në prezencë të mbretëreshës. The national anthem is played at important national occasions and at events attended by the Queen or the royal family. Himni kombëtar luhet në raste kombëtare të rëndësishme dhe në ngjarje në të cilat mbretëresha apo familja mbretërore merr pjesë. Who became prime minister and was an inspirational leader to the British people during World War II? Kush u bë kryeministër dhe ishte një udhëheqës frymëzues për Britaninë ose për britanikët gjatë luftës së dytë botërore? Winston Churchill. What is the title of the Queen's eldest son, Prince Charles? Cili është titulli i djalit më të madh të mbretëreshës, pra Prince Charles? Prince Charles is also known as the Prince of Wales. Prince Charles gjithashtu njihet edhe si Princi i Walesit. Under which king did the Anglo-Saxon kingdoms in England unite to defeat the Vikings? Nën sundimin e cilit mbret, mbretëritë anglo-saksone në Angli u bashkuan për të mposhtur vikingët. The Anglo-Saxon kingdoms in England united under King Alfred the Great, who defeated the Vikings. Pra, mbretëritë anglo-saksone në Angli u bashkuan nën sundimin e mbretit Alfred, ose mbreti Alfred i Madh, të cilët mposhtën vikingët. When was the Magna Carta created? Kur u krijua Magna Carta? The Magna Carta was created in 1215. Magna Carta u krijua në vitin 1215. Northern Ireland has its own banknotes, which are valid everywhere in the UK. Irlanda e Veriut ka kartmonedat e saj, ose parat e saj pra, të cilat janë të vlefshme kudo në Mbretërinë e Bashkuar. And this statement is true. Dhe kjo është e vërtet. How many members does a jury have in England, Wales and Northern Ireland? Sa pjesëtar ka një juri në Angli, në Wales dhe në Irlandën e Veriut? In England, Wales and Northern Ireland, a jury has 12 members. Në Angli, në Wales dhe në Irlandën e Veriut, një juri ka 12 pjesëtar. Which two of the following religious communities celebrate Diwali? Cilat prej dy komuniteteve fetare festojnë Diwalin? Diwali is celebrated by Hindus and Sikhs. Pra Diwali festohet nga komuniteti Hindus dhe Sikhs. What is Good Friday? Çfarë është e premtja e madhe ose premtja e mirë? Good Friday marks the death of Jesus Christ during the Easter. E premtja e madhe ose e premtja e mirë shënon vdekjen e Jezu Krishtit gjatë Pashkëve. St. Patrick's Day is a public holiday in Northern Ireland. True. Pra dita e Shën Patrikut është një ditë pushimi në Irlandën e Veriut. Pra është e vërtet. Only Scotland and Northern Ireland have their patron saint's day as an official holiday. Although in Scotland not all businesses and offices will close. Pra vetëm Skocia dhe Irlanda e Veriut kanë ditët e tyre të pushimit të shenjtorëve si ditë zyrtare pushimi pra. Edhe pse në Skoci jo të gjitha bizneset dhe zyrat mbyllen në atë ditë. Which was the last successful foreign invasion of England that took place in 1066?
cili ishte pushtimi I fundit I suksesshëm I Anglisë që ndodhi në vitin 1066. The Norman conquest was the last successful foreign invasion of England in 1066. Pra, pushtimi norman ishte pushtimi I fundit I suksesshëm I huaj I Anglisë në vitin 1066. Pra, Anglia u pushtua për herë të fundit nga të huajt pra në vitin 1066. Where are the crown jewels kept? Ku ruhen bijuterit ose xhevahiret e kurorës mbretërore pra, ose thesari, the crown jewels are kept at the Tower of London. Bijuterit ose thesari kurorës ruhet në kullën e Londrës. Which court deals with minor criminal cases in England, Wales and Northern Ireland? Cila sallë gjyqi merret me rastet e krimeve të vogla në Angli, në Wales dhe në Irlandën e Veriut? In England, Wales and Northern Ireland, most minor criminal cases are dealt with in a magistrate's court. In Scotland, minor criminal offences go to a justice of the peace court. Pra në Angli, Wales dhe në Irlandën e Veriut, rastet kriminale të vogla pra mahen në gjykatën e magjistraturës, ndërsa në Skotësi, sulmet kriminale shkojnë tek gjykata pra justice of the peace, pra drejtësia e paqes. What did the Scottish John Logiberd develop? Çfarë zhvilloi ose çfarë shpiku skocezi John Logiberd? Televizorin pra. The television was developed by Scotsman John Logiberd in 1920s. Pra televizori u shpik ose u zhvillua nga skocezi John Logiberd në vitin 1920. Atëherë, këto janë pyetjet e para, pra pjesa e parë që besoj që mund të jenë goxha ndihmë për ata që janë duke studiuar për këtë test. Janë edhe 7 video të tjera, të cilat do të postohen në ditët në vazhdim. Ju falenderoj dhe dëgjojmë në videot e tjera.